me Nencën Urdisht tani këtë, po edhe Nencën ja këshilloj sepse në fund të fundit nga në një më ndodhë dhe mua mi që erë pasere gëboj. E ka fjana sësh në një gjithë që të ndrosh dhe mëndje, Nencën më ndrojnë mëndje për shumë. Mu të vim mik fjellët. Ju të i kalova të dyve ju në atë që po thoni. Ju të i kalova të dyve në atë që po thoni. Ti fjë nuk ka po husë, burë tani ka më husë, më nuk ka po husë. Po pikrish pra. Po jo pra tani se më husi është aji që ty të godet zoti. Tani ti do më të regosh mua se qëfar me ndoj unë. Po e them vjetër, po e them vjetër. Unë po të rithem edhe një herë. Ka një shumë mic që e kundështon këtë qeverisje. Po si ka më që nukoshë pushtet kjo shumë mica? Po qeverisë me një pakic. Kush e devion në fund votën e shumicës më burr? Jo. A si jo, a ja shikoj. Jo, po të them. Arsyetimi yt, ka një mangësi. Cila është, më thuaj? E cila mund të ta shpiksi këto fjalësh tani? Në shpikjes ka. Një mangësi gjeografike. Ma thuaj. Nëse ne do të ishim ndërmjet Kazakistanit dhe Turkmenistanit, do të ishte kështu siç thua ti. Po pse ku jemi? Më fal pra. Po në botën e minjve, macja duket kafsha më e rrezikshme. Po ma thuaj. Kështu ju dukej Sali Berisha, Tigër e Luan, deri në 2013-ën dhe socialistët pampers rezervë përveç atij që kishin të veshur. Këta dish. Kur do Berisha Tigër e Luan deri në 2013-ën? Deri në 2013-ën sa ishte në pushtet. S'është fare vërtet.